Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Portokallet apo mandarinat? Kush janë më të mira kundër virozave? Autoritetet e shëndetit publik thonë se në Shqipëri ka një qarkullim të virozave respiratore dhe rrufës. Përveç higjienës që ndihmon në parandalimin e shpërndarjes së virozave, njeriu mund të mbrohet edhe nëpërmjet ushqimeve. Kjo e fundit duhet jetë e ekuilibruar dhe të garantojë sasi të madhe vitaminash, mineralesh e antioksidantësh. Agrumet janë aleatet më të mirë për shëndetin e njeriu. Ato janë një burim i shkëlqyeshëm i vitaminës C. Trupi nuk e prodhon dot këtë vitaminë, e cila ka aftësinë të shkurtojë simptomat e virozave, gripit dhe të ftohurës. Ndër agrumet më të shëndetshme për njeriu janë padyshim limonët, portokallët dhe mandarinat. Shqipëria ka një traditë të fortë të prodhimit të tyre. Megjithatë, ekspertët e këtyre agrumeve, veçanërisht mandarinave, janë arritur ndjeshëm. Që nga viti 2013 deri në vitin 2018, eksportet e agrumeve janë arritur me 47%. Cilat janë agrumet më të mira për shëndetin? Në arritjen e një konkluzioni mbi këtë pikpyetje, duhet të hidhni një sy profilit ushqimor të të dyja frutave. Vlerat e mandarinave për shëndetin. Një racion 100 gramësh me mandarin ofron 53 kalori, 13.3 gram karbohidrate, 1.8 gram fiber, 0.8 gram protein, 0.3 gram yndyrë, 14% të dozës të rekomanduar ditore të vitaminës A, 24% të dozës të rekomanduar ditore të vitaminës C, 4% të dozës të rekomanduar ditore të folatit, 5% të dozës të rekomanduar ditore të kaliumit. Ndërsa këto janë vlerat e portokallit për shëndet, në të njëjtën sasi portokallesh, pra 100 gram, njeriu merr këto përfitime: 47 kalori, 11.7 gram karbohidrate, 2.4 gram fiber, 0.9 gram protein, 0.1 gram yndyrë, 4% të dozës të rekomanduar ditore të vitaminës A, 89% të dozës të rekomanduar ditore të vitaminës C, 8% të dozës të rekomanduar ditore të folatit, 5% të dozës të rekomanduar ditore të kaliumit. Në krahasimet e të dhënave të mësipërme, rezulton se portokallët ofrojnë dy fishin e vitaminës C të mandarinave, por përmbajnë më pak vitamina A. Rrjedhimisht, ato janë më të mira kundër virozave. Mandarinat janë më të pasur me vitamina A. Ekspertët sqarojnë se portokallët në veçanti janë të dobishme jo vetëm për vitaminë C, por edhe për uljen e nivelit të kolesterolit në gjak dhe parandalimin e ulçërës në stomak. Të dyja fruta duhet të jenë pjesë e regjimit ushqimor të shëndetshëm. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.